janë pasagjerët me bileta për të udhëtuar drejt Brindizit, po presin në territorin e portit të Vlorës dhe nuk kanë asnjë dieni për pezullimin e lundrimit. Ky vendim është dhënë që të shtunën nga kapiteneria e porteve për shkak të motit të keq në det, por agjencitë kanë shitur bileta Vlorë Brindisi. Unë kam marrë që dje në orën 7, po pres për të ikur, ata thonë jo pushim, jo sikën traketi, jo... Bëhet fjalë për 8 autobus me pasagjerë, makina të vogla dhe kamion të transportit të mallrave. Ata nuk do të udhëtojnë as këtë të diel. 48 orë blackout. Udhëtarët kërkuan shpjegime të agjencitë për situatën e krijuar, kurse siguria e portit për një orë nuk lejoj mediat. Kam ardhur në orën 7 këtu te porti dje në mëngjes. Kam ngarkuar plaçkat për të vajtur te fëmia. Biletat janë prerë e po rri këtu peng për traget. ABC News u interesua te autoriteti i portual për atë që po ndodh në Vlorë. Jashtë kamerave drejtori Admir Malaj tha se janë agjencitë ato që duhet të kishin njoftuar pasagjerët për lundrimin të hënën dhe jo të dielën. Për të zgjidhur ngërçin, zyrtarisht u komunikua dhe me shërbimet portuale të Brindisit për të kryer përpunimin e pasagjerëve këtë të diel. Përpala italiane nuk ofron shërbim jashtë kalendarit zyrtar të lundrimit nga Shqipëria.